Moti pa qëndrueshëm me temperatura relativisht të ulta e me shira të shpeshta kudo në Kosovë I ka shtyrë mbjellet pranverore për disa ditë. Kjo që u tha sigurisht që do të rezultojë në cilësitë të mbjelljes, zhvillim të bimës dhe në fund edhe në rendiment prodhues. Në komunë të Suarekës, mbjellja misrit është planifikuar të realizohet në 1500 hektarë. Deri tash mbjellja kësaj bime është bërë në kushtet e vështira përkundër faktit që bujqit kanë qenë mirë të furnizuar me hibridet e misrit. Paralelisht mbjelljes e misrit në fshatrat e kësaj treve të rafshit të Dukaqinit, perimtarit e vyshëm po I shfrytëzojnë maksimalisht fragmentet e kohës së mirë për mbjelljet e perimeve. Puna e mirë e tyre ndiqet edhe këshillohet nga ekspertët bujqësor të angazhuar në kuadrin të drejtorisë komunale për bujqësi. Komuna Suarekës është një vend bujqësor, I cili ka një numër shumë të mirë të fermerëve, po tash në këtë moment jemi të gjem beqire në fshatin Sopi, I cili kultivon kulturën e shalqinit edhe pjepnit, ku ka dikun rreth 11 hektar të mbjelluar me shalqin dhe pjepën. Veç asaj, ka të mbjellë edhe një si përfaqe bukur të madhët, dikun rreth 7 hektar me kulturën e grunit. Mbjellet pranverore në komunë të Suarekës a konsideron ende të mbyllura? Ende nuk janë mbyllë në komunën tonë, janë vazhdim, po dikun rreth 1200 hektarë deri tash janë të mbjellura me kulturën e misrit dhe perime e tjera. Cila është struktura e mbjellëve në komunë Suarekë? Struktura e mbjellëve, të gjitha strukturat I kemi në komunën tonë. Tu I fillu perim kulturën më shumë ti edhe këtë grurin. Pavera me vegetacion të vonuar, cili është ndikimi tyre në mbjellje? Po tash një vit në këtë fazin, konë në fazin e lulëzimit, kurse tash jemi diku mrapa rrath 3 javë dit me ngecje. Cila është ndima si vjet që keni ndarë për bujqit dhe për mërë në komunë Suarekë? Ndima si vjet për bujqit diku rrath 600 mijë euro I kemi në planifikume në gjitha profilet e bujqësisë në komunën tonë, si në kultivimin e sero, si në shtalla dhe shumë drejtime tjera. Sa si përfaqe që keni të mbjellur këtu në këtë hapsirë? Këtu në këtë hapsirë keni 5 hektarë. Me cilat kultura keni tash këtu në këtë kohë jeni duke? Me pjepën edhe me bostan këtu në jemi. Kemi më si përfaqe tjera, tash shkojmë më latje I shumë, po që këtu 5 hektarë janë, 50 pjepën jam të mjellë dhe 4,5 bostan. Cila është cilësia e pëmës? Cilësia është e mirë, është nush, I kemi nejt gati të që tash, që shpo shihet, është kvalitet. Cila është si përfaqa këtu në këtë hapsin tani që gjenë? Si përfaqa është 7 hektare gjys, po një 1 hektare gjys 2 I kam me grun, këtë tjetër në kam me shalqin e me pjepen. Cila është gjendja e bimës këtu? Valla, shumica është mirë, mirë, nuk është edhe keq, po që kriftofti pak e kam maltretuar, po mirë është. Kryer pagesat direkt në qovë nga niveli lokal apo? Po, janë kry. Po. Pagesat janë kry. A janë, cilat janë planet për shtim apo zgjerim të si përfaqeve? Majna I mytë me shtu hala, ishala në një mori zoti, edhe komunja pak, edhe do t'hesmi për parë, ishala. Pranvera aftof, sa ka reflektu në zhvillim të tijis? Shumë ka reflektu. Shumë do, për I kemi nejtë gati me do nelona, me do lastika, kemi mdu. Që kjo si përfaqe një dy hektera shumë mirë. E këto tjera, dur I kom mjallë, nuk I kom mjallë krejt për një ena. Alo jem të mjallë. Komuna Suarekës me mjetë bugjetore në vlerë 600 mijë euro gjatë një viti përkrah shumë sektor të bujqësisë. Me këto mjetë perimtarët janë përkrahur me material fidanor hapjet e puseve për ujitje për furnizim me sistem vadec pik-pik. Edhe vitin e kaluar, Komuna Suarekës në base është e rralla për të mësë thënë e vetëmjan nga si motra gjithandej Kosovës e shuar me ndarje të mjeteve për kompenzim të dëmeve që shkaktoj breshëri gjatë vitit 2020. Vitin tjetër kemi kompenzu edhe nga Komune edhe nga Ministrija, kurse këtë vit ende kemi bon evidentimin e tyre, po ende nuk kemi marë asë nga Ministrija, nuk ju kemi dhënë edhe nga Komuna. Dhe që Komuna ka një fond emergent, dikun 15.000 euro, është shumë I ullët. Po që ato në fond, disave do t'ju ndihmojmë.
Dëmët qysh në fillim të vitit 2021 këtë herë ishin shumë të mëdha, sidomos në fshatrat me shtrirje a fshatrit të lumit të plu. Në Samadrash në përbisht perimtarët sa po nisën punet për përgatitje të serave në brenditet të cilave metuan kultivimin e perimeve për konsumim të hershëm. Dëmët në këtë serë për edhe të tjerat ishin ashtë të mëdhatet të cilat vështirë do të sanohen pa përkrahen nga autoritetit përkatëse. Bujku atë kohë ishte përkra perimtarëve për t'i dëgjuar halët e tyre. Fejmë këtu kjo serë sa si përfaqe dhe s'ka përshijet një domë i pa. Po si përfaqe kom këtë ofër 50 tari kom. 30 tari vetëm si vjetë kom regullu para 3 javë ditë. Kom regullu. E s'ka ka pasu? Ka pas lula, substrat ka pas, gojbe, i përzin substratin me verikolit të kom i përzin, gojbe, modulet, këti ka malë. Dhe tash? Tash, edhe i kom këtë pa pagu, shaj kom marrë ato, këtë i kom pa pagu. Këtë na i marrëm, kulli shesim lure, është duhet me mbarë për zdi. Prapë tjera të kom. Qka ke marrë? Ke marrë mjetën kredi, apo ke marrë diska? Ke marrë, kështu i marrë në banatori, i marrë në avrato, nuk i pagu, kulli shesim lure, atë ja pagu. Të do thëtë mërni për parën? Po, malë, atër mas kulbot, për e qeti, kompenzoni. Dhe tash keni bërë borxh keni. Tash prap te ka komi ala borxh tjera me mora pe. Sa ka qen shumë ma investuese këtu. Kët 50,000 domë kom këtu. Me substrate, me verikolit, me module, me lule që kom pas, me klivin i micoba ka që ka marr 50,000 domë kom. Me murat që kam një domë 50,000. Uj ka ardhur nga lumi këtu. Po, prej lumi, që lumi është afër këtu prej lumit. A kush është fajtor? A është fajtor për i naltit, për i natyrë? Po ka edhe pak edhe dora njeriu, po, mase pak edhe beturinat i qitni aty në gjumë, qitni edhe pak atje. E s'ka prit një tash jo? Bële me nëndimu diqka, bële qëto, bërgjë që e kompë qëto damet. A ka qenë komuna këtu? Komuna jo, sot ka njërë ljume si këni e thirë, djekim e thirë, pa këna donë të erën vetëm për ura. Për këto damet, ha, kurtera, të sëlloqë, e sot kanarë vjumë që i keni... Përvesh në serë këtu a ka dhe tjera, a ke dhe tjera? Kena marolla, atje po për atone, nuk kena ty e vufur, se dhe ato janë dome që i ka marrë, që i kemi shumë ofër, që ty këti kanë luë, bolta i kanë luë, i ka shky lastikat, po më nga shumë qëtu e kom si qëtu, e kom nga shumë. Shka të bënda shtu me këtë superfaqë këtu? Të kërë du të mi me regullu. Prapë shpenzime? Po, shpenzime, sa du shme. Që shka ka bërë, që ka prunë aty, që ka prunë zollë, këtë zollë du të me hekë, s'kom shka i bëjë këto. E kjo serë, ju thati, keni 50 ari? 50 ari, po. Në serë, a është ngritë me mjetë vetanaka, apo me... Me mjetë vetanaka, la gjysën se kom paguë të serës. S'ka të rjovë si jo mlu kjo serë. A ke marrë diska për ministrisë bëjësis, apo? Jo, për jo. Ministrisë bëjësis, vetëm dame për në elonë, mi ka dhonë 2500 dame si një hektarë si mi ka prishë. Qamil, tu në përbisht po vim edhe për rezultate, për prezentim të rezultate, por ka pas edhe vitin e kalum dëme, edhe tash këj vit ka nis me dëme. Po e lirë për fatë keqë, pjo vje me ardhë si shpesh, ma shumë për dëme, jemi një vend ku jemi buzë lumit të plua, edhe sa do që të ndodhin, sa e që të ndodhin vërshimet, sidomos kur janë kohën e vjeshtës e dimnit matë majat, gjithmonë kemi probleme. Nështë pak edhe për punën është në faktori edhe një ri për disa vendet tjera, po për lumin shajvi që du me thonë që një pjesë e lumit ku jemi tani është e pastruna, te dikun, jo bashkë që shduhet, po një pjesë tjetër ku do të shkojmë me manalt me po, është pa pastru edhe prej atjejt ka pillu më zxanu uj, apsira ujt ku ka marrë kohjen, i ka ndrujt drejtimin, ku do të shkojmë me pa pamjen tjetër. Këtu jemi të sera e Fahim Shalës, e vllajit tim të mallit, që ka bo investime me të vërtet shumë, i ka kryer investimet të gjitha që duhet për përgatitjen e pidanëve të luleve, është serë mbi 50 ari ven. Është i dëmtun, zbesoj që ka nëjë përmerë këtu që është ma i dëmtun. Se... Po ju, a keni diçka, dëmi? Unë e të mijat i kom harru, se i kam 3-4 vendat sera me salatat. Këtu është një serë që ka 50 metra ma poshtë, është mbjellë me salatat. Gjelbërta është dëmtune. Jënë dëmtune
fusha hapur, ka spanaqe, ka të rrethoja të gjithat. Po, grunisht ata kanë pësu dëme? Ka në këtë teritorin që ka prej Suharekës e deri poshtë, dhe me thonë 200 metra majtas, djathtas, sidomos që i kap lumi, dhe me thonë uj që vërshon, janë dëmtune shumë. Po cilat janë tash pritë shmerist e juja nga kjo fatkesi që keni pasur këtu? Tash komisioni nivel komunës, nivel pak ma lartë, a keni pasur zhdëmtimin kalumen? Që thëmë, edhe na jemi bëzë si njëjtë, me qënë se mësë së pojke në mundësit tona financiare, se jemi kënë gjithmonë në zhgenim. Kurë që kemi marrë atë pjesën e meritume si përmerë. Para, do me thonë, domeve, do me thonë që ishin në pranverë të Breshnit, na jemi shpërblir shumë pak, vetëm për sera, për fushë të hapër jo. Do me thonë, gjitha do dome me ka 5-6 hektarë që kemi pasë, teritorë komunës Suharekës vetëm për sera jemi blerësu. Ndërsa tash i kemi shpresat, po thëmë që të Ministria e Bujqësisë dhe plus të qeveria që me arë me në vizitu shumë seriosisht, Komisioni Komunal ka arë 2-3 herë, po nuk e di sa ka mjetë, sa mundet, po kemi shpresat shumë të qeveria me arë me marë shumë seriosisht milion ato hujet politike që ka, po më marrë me neve pak si ma seriosisht. Se na jemi ata motor që i ndezim motor, që njësim fuqin pëntore, që njësim prodhimet, që njësim bugjetin e orkën e qeverisë. Zoti Suka, në cilësin antarët komisionit në nivel të kuvendit komunal për vlerësim të dëmeve, për bërën e logarive, për fundimtarët e tyre, cilat janë qka ka pësu bujësia përgjësisht në komunën e Suharekës? Realisht, në thonë, në përgjësi, komuna Suharekës është në vërshuar me para 3-4 dite prej shira të resha atmosferike të dendora. Mësë shumë të është në goditër fshatri në përbesh si fshat që njithë si fshat bujësor edhe aktivitet primar kërësuar fërmerët e kanë bujësien. Në këtë fshat, mësë shumë të janë dëmtuar serat edhe aktiviteti tyre fërmerëve është në prodhimtaria perimore, më thonë të mirën me mësë shumë të me perim kulturë. Dëmet janë të konsiderushme, rrëth 21 hektar janë sera, edhe këto shifet edhe nga vetë gjirimet, nga vetë fotot, se është një humbje bukër e modhe e fërmerëve, një dam bukër, sa është i malë, shkatërus është edhe emocional për fërmerëve. Ne si drejtëria e bujqësisë, jemi shumë të emocionuar nga ky fakt, nga kjo gjendje që po e shohim në këto. E çka duhet bëj tash? E din deri diku, e din shumë, po cilat masa duhet? Sigurisht që duhet krejt kjo pjesë, kjo është jashtë produktivitetit, jashtë prodhimit. Si po shihet këtu është një barqje e tokës bujqësore, këtu masa shumë ti ose në përgjithësi mbi 90% e sipërfaqes së tokave në përbisht është tokë aluviale, që është e favorshme për kultivimin e perimkulturës dhe kulturave lavërtare. Këtu është bërë barqja e kësaj toke dhe në shumë raste kemi barqje të zhavorit. Dhe më thonë, vene kemi barqje të zhavorit, edhe kështu që fermert duhet pa tjetër të pastrojnë të gjitha këto si përfaqe nga kjo lëm, nga kjo mbetje e gurëve. E që ka duhet bëjnë ata që kanë grënishta? Sa janë grënishtat e dëmtume? Si pas motjeve që kemi bënë, janë në rrëth nëbi 1.000 hektarë në komunën Suharekës të cilat janë të zhytura në ujë nga vërshimet, në më thonë janë toka bujqësore të mdjellëra me si përfaqit e grurit. A janë dalën jashtë përdorimit ato? Në shumicin e rastëve, ka me pasën, në më thonë janë jashtë, kanë me qenë jashtë përdorimit, por në të shofim në vazhdimësi, pasë si që të sotë situatët, të shofim se si do të veprojmë me fermerët të cilët ndoshta ka mundësi, ose duhet pa tjetër me livruat të si përfaqe tokës edhe me kultivu kulturat tjera bujësore. Fatbarësisht dëmen bakti nuk ka posa, po t'i shka kështu? Është shumë e vërtet që fatbarësisht nuk kemi pasër dëme në blektori, asë në shpesari.
Në bletari po, në bletari do të theksuar se do... Po, patëm rastin e një bletari... Po, keni disa raste në komunën e tonë që është bo, do më thonë, i kanë pasën bletishtet në atë pozicion që i kanë bartë prej vërshimeve. Na prej ditës se kanë fillu këto vërshimet, jemi në teren. Me gjithë stafin e bujqësis edhe me kryetarin e komunës jemi në teren në vëzhgim situatës. Fakt që damat jenë të mëdhaja, prej fshatit Cimetisht, Peçan, Reshtan, Studençan, Samadraq, Nëpërbisht, Tërnje, Leshan, edhe në fshatin atjera ka damat mëdhaja, po shifën këtu që damat jenë shumë të mëdhaja konsiderushme, nuk mujnë me dhamë njëherë një paralogari shumë se janë damat mëdhaja, pa dalë në teren, dresa pak qëtësohet pak situata vërshimeve. Ishala do zote që vërshime pritet bënakin do shtë alat jetë, na me gjithë shtafin jemi në teren, por shijë në këto që damat janë shumë mëdhaja. Natyrisht që është ende herët që bidansin përfundimtarët, po, a kësh ka shqirtu kuvendi komunal? Diçka të ndajë mjetën bugjetore për zbutin e dhembjeve? Kuvendi komunal e ka një bugjet vogël për fondin emergjente. Ai fond, çfarë dame kemi këtu, janë shumë të mëdha, damat janë shumë të mëdha. Jashtë, nëse ministria do të na ndihmon atëherë, do t'ju ndihmojnë këtyne me mundësit tona që ai kemi. Ato mundësit tona janë shumë të vogla, 20-30 mijë bugjet e fondit emergjente. Tjetra shasho, na jemi konë vëzhgim situatës të në kohën. Dikun rrethë në bazë gjeoportalit, ka karokës, jënë bi 1.000 hektarë jënë dëmtume, veç kultura djeshtore. Jo si kemi edhe serat, jënë poshivet këj që ka investu, investim 50.000 euro këtu, veç poshivet në qëfar dame ka. Po kuvendi komunal këtu, një pjesë të fajt e mërën edhe komuniteti këtu, farmeret pa. Për shkak të inerteve, mbeturina që është hudë në lumë, edhe a mund komuna diçka të ndihmoj në shtratin, në rregullimin e shtratit që... Jënë plan, këtë vit kam e fillu lumi prej Suarekës, e dirë në kufime me mamushën kam mu pastruar. Onë projekt komunal, po. Kjo pi bashkësisë evropiane kam e qenë në investim. E, tashk, rikthejemi edhe të Ministria Bujqësisë përbendem që vitin e kalum, Ministria Bujqësisë ka pas një fond 5 milion për vitin e kalum për zhdëmtime. Është kjo shumë për 20% sa kanë qenë në nivel të Kosovës, 20% të atyre që kanë pësu që janë ndarë mjetë. A me ndoni që duhet shkohet me këtë praktikë, apo të shtohet kjo fond? Shtohet kjo fond. 7.000 euro ma herët prej breshni dhe kena si. Për këta fërmire shumë ka një simbolike. Ka qenë shumë dëmet. Shumë dëmet matë më dajë në konë, simbolike o konë kjo. Perimtarët e Suarekës të goditur nga vërshimet e janarit së bashku me komisionin e formuar në nivel komunal i kanë bërë llogaritë e dëmeve të cilat ende nuk janë ekzekutuar. Kuvendi komunal nuk e përjashton mundësinë për veprim por që me mjetet e kufizuara. Kryetari komunës së Suarekës Balim Muharrema i krenuat me mjetet buxhetore në vlerë 600.000 euro të cilat do të nxisin e stimulojnë perimtarin, vreshtarin, bletarin, blektorin e agroturizmit. Në anën tjetër, Muharrema i pret shumë edhe nga diaspora si kur vepruan dy ndërmarrës nga studençani që në vjesht mbollen me grur afer 200 hektar djerin afer Prizrenit. Komuna Suarekës dhe vide ka qenë shembull për ndarjet e mjeteve nga buxheti komunal për përkraje të shumë sektorve të bujqësisë. Cilat janë fokusimet e përkrajes për këtë vit? Më thonë të drejtën, këtë vit kemi një buxhet më të madh, dikon kemi mbi 600.000 euro. Kuptohet që ne kemi marrë dikon me 250.000, kemi thonë që të arritëm 100% e kemi rrit. Po pretendimet janë që vitin e ardhshëm tash kemi të punojmë kornizën buxhetore, trimbjeçare. Për vitin e ardhshëm planifikojmë komunën Suarekës për bujq dikon mbi 1 milion euro. Është vërtet që komuna Suarekës janë komunë punëtore, janë civilizuar, edhe kohën e fundit ka ndryshuar bujqësia. Sot jemi prezant në parcellat e fshatit Supi, ne kemi një fermer që dallohet komunës Suarekës. Ai thirret Beçir. Gjem Beçiraj, ku ka dikon mbi 11 hektar tokë. Tu jemi tash, është tu e mbjell, do më thonë, platacionin me shalqin,
edhe me pjepen. Mirë po, deri tash, është një ndër fermerët matë njoftë në komunën e Sarekës, I cili ka arrit me punë shumë. Qëllimi jonë kryesor, edhe si komunë, edhe si drejtoria e bujqësisë, të stimulojmë bujqët dhe të kemi ma shumë prodhime vendore, që që kohën e fundit të gjitha fermerët Sarekë, dhe më thonë, veç ka nisë me të madhe me prodhu, po jo vetëm për nevojat e komunës tonë, po ndoshta edhe për nevojat edhe jashtë vendit. Këtu ku jemi, si pas mendimit ty në djemve këtu që e infermerë, brana mujtë dhe t'i kemi, do më thonë, na I thojmë bastan ose shëllqinjën e parë, që do t'jetë tren komunës Sarekës. Nuk duhet haruar edhe kontributi donatorve të jashtëm në radhë të parë të ADAS e Austrisë. A vazhdon ky bashkëpunim përfshirë edhe donatorë tjerë? Jo, kemi donatorë tjerë. ADA vitin e kaluar me ka përfunduar zyrtarisht. Ajo kon me Selin komunën e Sarekës. Ka dhënë një kontribut. Ka dhënë një kontribut shumë të madh, mirë po jemi në kërkim me donatorëve tjerë, domethënë për minimum bujqëm, bashkëpunim me komunën me bashkëfinancim. Në vjesht kemi ndjekur mbjellet vjeshture, në ngastra me investim të diasporës, cili është kontributi mërgatës në investime dhe qka duhet bëhet për shtim të interesimit me shtim të investime. Edhe disa qytetarë që kanë orë për diasporës që kanë hobi bujqësin, do më thonë, si do mos janë të fshatit së dënqan, jemi konë gjarje bashkë dhe kemë vistu atërë bashkë kërë është bo mbjellet në mujnë të në vjesht, mirë po edhe ata, do më thonë, I kanë morë subvencionet të shqyta konë edhe në nivelin komunal, po në nivelin ministrisë bujqësisë. Zote kryetar, ju jeni kryetari kuvendit komunal të Suarekës, ndërkaqe me një territor për zërin, pse ndodh kjo? Tash për bujqësi të flasim në territor të komunës tjetër. Ndodh kjo për arsye se komuna Suarekës njihet si komunë punëtore e civilizuare. Një ndërmarrës I Suarekës, Islam Binaku, ka marrën 130 hektar pronë dhe është të mbjellë grunë. Për këtë arsye kom dalë me vizitu, me urue, Edhe kisha pas dëshirë gjithë bujqës e Suarekës ku ka mundësi e marrë toka me shfrytëzu se është e mire edhe për komunën tonë, po është e mire edhe për shtetin. Spaku, rritet kvaliteti, rritet sasia, nuk kem nevoj me prun, mill ose grun për jashtë. A ka toka në komunën të Suarekës që nuk punohen? E ka toka që nuk punohen, janë sasi 50-tari, 30-tari, 1 hektar, me dasht, me dal njerës, se dojnë mi marrë ato toka, mu marrë vesh me qytetarë, mi adhëm dikuna me punu, është e mire për neve shumë të punë. Jeni person që mund të jepni edhe opinione edhe ide. Në Kosovë po vrem që ka toka shumë djerin, ndërka që toka që në parcelizum. Ai që ka 20-tari, që I ka 50-tari, nuk ka hesap, që të nuk ka logaritë të punoj. Ndërka që dhe marë si Islam Binaku, a duhet shteti ti përkra këta në punë që jënë duke bërë njërë që të mos mbetet toka djerin, sepse pikrisht persona që këta jënë që toka ti të bojnë, I bashkojnë, edhe I punat. Ne si komunë kemë pas një plan ose një projekt ma herët, kemë dash me bo oazat e gjelbrune, mi marrë ato toka me bo bashke, edhe qëran me marrë me pagu komunat qëtëtarve, mirë po sa do pak t'inglën keqë së kur ato që në konë kooperativat mas lufës dytë botnore, e duhet me gjithë një term qeter, mi bindë, edhe tokat nuk është mirë me nejtë pa punu, po duhet me anë ajë që I punën, mirë po shteti me gjithë metodën edhe me ja kompenzu ajë që e për tokën në shpëzim. Nuk është shteti deri tash në këtë drejtim, kanë dhënë mjete shumë, kanë dhënë miliona shumë për programe të ndryshme që nuk duhet të nënçmohen edhe ato, por duhet programe të reja që bujqësia Kosova ka pak tokë, ndërka shumë ka tokë që nuk punon. Duhet të punohet një plan, e ai plan të fillon të zbatohet, ka punë, ke punë më krye, mirë po këtë vit, për fatë mirë, Ministria Bujqësisë ka rritë subvencionet, ka dhënë ka 300 euro, kështu që dash zoti do vitin arsh 1300 besoj që ka më punu toka shumë e më shumë. Sikur këtë vit për shembull Islam Binaku nga Sulçani ka marr 130 hektar kar, ku mund prezente ka marr. Po është shumë më mirë Islami, po shumë Islam atje marr dhe çdo plom tokës me punu është e mirë për neve. Mas pari ju falenderoj juve, stafin e juaj që keni gjetë kohë na vizitua. Gjen mirë shumë. Unë jam pensioni I Zvicrës, pensioneri I Zvicrës. Ko marr që 2 vite këtu, njëra me këta dhe kështë shokë firma e nisi. Ky I ka mjallë afer 130 hektarë të tash, tokat pa punune, Kosova... E detyra ju, cila është? Detyra jo në është, unë e vijë këmë mjallë bashkë me këto, Do të shok... Do të tëtini bashkë aksionarë? Bashkë aksionarë, si të qujmë, bashkë punojmë, nuk dala, si për gjysë e kemë biznisin. Tokat nuk janë të juja? Jo, kemi dhe tonat, për pak, fare pak kemi tonat. Sa keni të juja? Kemi dhe 5 hektarë tonë, dhe kjo 8 hektarë kemi tonat të tretë në shkajmi. 2 të rritit, për kjo me djemë. E këto tokat kujnë atë? Këto tokat jonë
Ska du personin edhe nuk e di bashkëmirë këta janë të mos vjen dikush u thonë është toka jame. Jo, jo, këtu i kemi dozi. Këtu i kemi. Nuk është uzurpim. Nuk, jo, nuk është ai problem. Çka kanë bëu ata nuk e di. Na kemi marrë, na kanë vonë çështu. Për sa është me çera marrja apo me diçka? Jo. Vetëm me punu tokën. Vetëm me punu. Mos me lën tokën pa punuar. Edhe të gjithë 138 hektar që kemi, as 13 cent kujt që kemi dhënë diçka për dorë. Po atje është era por ajo tokë ka qenë djerrin atje. Po. Ajo ka qenë dedin pa punu sa vite. Tokë toka treja për Kosovën, toka treja të punës për punës. Që s'kem punu drejt. Punojmë se me siguri zotëri. Çka ka ndikuar këtë hap? Kanë dikun këtë hapë, për shamull, kur na punojmë, na shihajnë dhe neve, dhe dikush edhe neve, dhe na eshim dikujna, punojmë, punësojmë njerëz, marim. A besim pak lek të shtume nga nivelli atje që i ka shtu qeveria, që ka rritë subvencionet. Po, pak është, jo pak është interesimi dhe fitimi. Në realitet, shumicës i kemi thënë, merë në bëju subvencionet, se na mjaftë, për na mjaftonë, po shumë pak kanë marë, i kemi marë na. Të thotë subvencionet i marën ata. I kemi thënë, merë, po shumica nuk i ka marë, kemi marë na. Ta folim realitetin. Gratis. Po, gratis. Luqi, na jemi të interesun, unë personalisht jëmë pensionist vit, nuk jëmë invarën këtu, mi po vetë veti ju i bona gjatë 7 vjetë, këto toka me ne pa punuar, po në është ta di në fshatin Slunëqan, e jemi fshatin Slunëqan, toka të jënë tep për të mira. Ka Slunëqani me Prizren, po. Tu ofre Landovic. Po, tu kemi arë, tu i kemi 30 këtë e kemi marë, 20 vërë sot për mbjallim, i kemi një 12 qatje, një 30. A është vonë për mjëdhe? Jo, demet 5 metin është optimal. E konsultoni ekspertin? Qashtu për në thojnë, ku e dim. A për është tonë i sasin e farës? Po, pak, po. Po një 30 kila nektari kemi shtu. U ka thonë eksperti për shumë? Eksperti, qa që në ka hanë. Mishtu, dhej tash kemi pas 220-30, tash kemi bërë 250 gjallet vartë, pak. E cilat, cilt kultivar grujit për i përdoni, cilt? Balit bash farë, nuk e di, që shpërna uzojnë ata. Pak, si mas tokës. Kemi mjallë nga tri lojë grune, oh. Emna që ja di, në falë, që i ta dim, qila po prodhonë ma tjepër. A i mjallë ato për parën, vetëm aty disa që jënë kompanis agronomi, që jënë të fara italiane, të shka po, qësi fara italiane, kroate më do këtë më zgavofsha, oh. Qësi, të Austrijës, fara edhe plej, po, që të nga ka përfuruaj, eksperti si me qënë ti. A keni mjallë për parë, në ka ndonë në dimende? Kemi mjallë, si vjetë për herë parë që të fare mjallim, vjetë kemi mjallë, po jemi kënë knashën. Sa ka rritë në dimende për një hektarë? Vjetë kemi pas 50 hektarë, ka rritë 4800 kg mesatarët për gjitha. Ka dhe 7000 kg në ka pakua këtari. Vitin e kalu 50 hektarë, këte vit 130 hektarë. 130 vjetë. Ka pas levërdi, mbëstojnë pa levërdi, ky firma Anisi Halil Jashari i ka 4 traktorat ma e ka ble, për si jet. Edhe ka nërë shok, ka studenqarë, ka orë të ka një patë vjetë, ka një muë, mirë kemë pënu, mirë përshkojmë. Edhe sa kanë vjetë pëmë vjetë, edhe sa si përpo që për një bushim me arritë, edhe një 20 hektarë dhe t'i bojmë, po pa koha tash ka mundësi me në vanuho. Një fesë për mdo këtë, një punë t'a qoj bashkë, vjetë dhe si të temi. Po, jemë, kemë fillu, që disa shuja se një dhe dit jemi ty lavru, ty përgadit fushën për me mjell. Te i tash kemi arrit dikun 130 hektarë shka kemi mjell këtë vit, kurse vitin e kalun kemi pas dikun 42 hektarë, o kemi një pon të knaqen me rendimentet. A keni pagu këthe një bashk aksionar, bashk punu se juj, tha që nuk keni pagu diçka, ma shumë ma është falë kjo tokë që punuat? Kjo tokë është falë, nuk kemi pagu ku gjonë, po vetëm për mes milo tokat pa punu, jemi të interesu në bashkë me Cin Islam që patëm në bisedë dhe maheret, jemi të angazhun për me punu vetëm mes në jesin tokat pa punu. Dhe ju jeni me përkosisht në Zvicër? Jo, nuk jemi, kam qenë maheret në Zvicër, kusë atashtë jam këtu një biznis me përne me gurthys, kem një gurthys për shatë studenqan. E kështu që po mirë me shkone. Edhe kanë ardhur bashkëfshatarë të ndimojnë. Bashkëfshatarë kanë ardhur, disa bashkëfshatarë tanë të më në ndimu me traktore, me salisa, me të... Vitin e kalun, keni qenë me 50 hektarë? 50 hektarë, 42 hektarë në vërtet kanë qenë. Vitin e kalun, kusë si, këtë viti kemi diku 130 hektarë me sordin në shkonila. A ka to kende që nuk punuat? Ka shumë. Ka shumë? Ka shumë që nuk punuat. Është mjerim.
është për kritikë që nuk punojmë. Kisha bërë tire që sa ma tepër me mujtë i punojmë, me stilon toka tona pa punume. Keme toka që mujna me punume, dhe me pas në ndenon për punat në hajë. Dhe duhet shtetit jetë pikrisht në persona si ju, në ndërmarësit si ju, që toka të punohet, që të mos mbetet djeri. Qashtu kishim apelua në ashtë. Qka keni ju nevoj që shtetit, dora shtetit, ku keni vrejt ju që mundet me ndimu? Po mundet me ndimu me në teknik, me shonë me në subvencion, me në teknik pak matë pesosin, jemi me disa maqinë. Se me dole që është vjetër kjo? Po kjo është bukre vjetër. Edhe ja ma efikase? Ma efikase shumë, po nga pëmënomi me që posa pak e shumë me jada. Ma mirë pak? Se hiqë. Se hiqë. Ju ljumët. Edhe ku duhet të thuhet faleminderit ata që kanë dhënë tokën. Faleminderit i falenderoj ata që na kanë afruar me punën tokën. Tani shumë operative. Bacincam me Bacin Islam jemi në stop këtu që na ka parë. Po dihet po tërkon. Është motor, gjenerator i kësaj pune. Kur keni sot me punë? Sot keni fillu ka ora 8:30 me punën këtu. Koha është e mire, punat janë të shku mirë shumë. Sot kemi arë me jabur një ragot Ramadan jasharit, minimum me shfridzu kohën, mi kristo mbjada. Kene arë me kompensim apo vullnetarisht? Ja, vullnetarisht sot kena arë. Sot e kena po vullnetarisht në arë. E me hongën që shtu me piqë tu, shkat në... Edhe me punu. Edhe me punu, pa kisa. Boti mirë, kushtet e mirë. Dhe me sot kushtet më të mira, s'moj men që i kanë qenë kështu. Lakshti po shi ka mjaft në to? Lakshti është e mjaftushme, dhe tim ka për me bim fara, është shumë kushtet ideale për mja dhe për momentin. Traktoria është në gjendje të rregullt? Po e traktoria është gjendje të rregullt, po me pas të mundësi, me na një mu pakës qeveria, është mirë me pas një mekanikës më të mirë, më të malë. Po, a me të një që kjo është? Oshtë të i kalu, duhet mekanizim ma i ri, furnizim ma i ri, kredit janë pavolishme. Kredit janë pavolishme, fakt të në është problemi edhe i derivate, duhet me qenë pakës një dalim. Makina mbjellë sa është në regula, është e reja, ja. Me të kalëzu drejten, makina është e moshme shumë, mirë për nënë, po me pasë. A mund të paracitit të një defekt? Ka mundësi edhe ajo të jeshi, po i kimi... Sa përnda ditë të sarinit që të mbjeni, sa si përkohë? Po, po vajtë për terenit, po për momentin për këtë teren, muna me mëri, une për personalisht, dhe në 8 hektar i kry pa problem. Po ju, këtu, pse keni artur këtë? Po, në rëndë, po një ju falenderojnë për vizitën që në keni bërë, edhe keni respektin për to vizitët që i boni, edhe është një ndimes tani përbujësi shumë kjo. Më thënë, të kjo vizite juje të ndikon tani të rinja shumë. Kemë dere, kemë respekte, kemë ata që punojnë. Pikë ishte edhe kjo veja vlenë që pasi se me qëto toka që pi punojnë, është se unë këmë marrë të dojtë këtu minimum dojve. Po ja vlenë, edhe pse këmë marrë, edhe pse i këmë dojtë, edhe pse punojnë, me punojnë të këtërti kërë t'i kënë përfundim, unë jam i knjasin me këton që i bojtë këto ndimet të dojtë, se është një pëntori fort, edhe përnion nuk logarit këj fort a merë për shtetit në esenë, se me gjithë se po shijet interesimi i bësijës, po më nëjë ministrisë bësijës. Motivi kryesor është që tokat me mos betit njeri. Asni pëllom e ka projektin këj që mës me lonë batalë, kush do që i afronë, mi adhonë tokat mi, po nuk këj spejtonë. Se a me toni që ka në Kosovë që ka tokë që nuk punohet? Nuk ka tokë. A ka tokë që nuk punohet? Nuk ka tokë. Ka toka që nuk punohet, po mungesa është e odhësia. Dhe Kosova është e vogël që të mos e punoj toka. Mungesa është kryesore të nuk respektohen bujqit. Ata që jonë bujqit, me të vërtit, për që ja vlenë me punu, nuk respektohen sa duhet. Se une e kom thonë shumë herë, nuk duhet më këqyrë fletën posedu sa e kia se ki, po duhet me këqyrë cilësien edhe sasien e prodhimit sa e jep një bujqë. Thank you.
Po, po momentin I kom 30 ori, 30 mendoj mi shtu dikun ngusht ato që tjere. Cila është gjendja drillës? Po gjendja si vjetë janë pak vonë, do mënë kanë qërë kushtet klimatike, që kanë shtu do mënë janë vonu, edhe nuk janë bërsh që shukon desh më konë, nuk janë. Shka kuj klimës, dëshimi klimën kanë diku shumë. Po cila është cilësia temës e frutit? Po cilësia kjo një sorte italiane, kleri thiret, nuk ka qenë donacioni komunës, në kanë dhënë, është shumë sorte e mire, është e tregut, jep rendimentet mire, kajtë në varat prej kushtet klimatike, se këto e naturale në male. A e në rendimentet e knashme? Po janë, dhe dikungë si vjetë janë, po jo, zukën vitin tjetër jo. Po shqitja ko është të fokusu, ma është në treg vendora, po edhe t'jashtë? Po treg vendora, dhe më hënë i shesim zakonisht në Prizren, të tregu Fatoni, shqitjet mirë, draza, nuk ka problem për mështë. Mirë, shmimi është I mirë, edhe vitin e kalum ka qenë mirë. Po pagesat nga nivelli nuk kanë dhe qëndror, a e në kryë? Po, do mënë për ministrisë bëjësies jenë shu, do mënë pagesat direkte, do mënë që ato I mujë. Mirë kanë qenë ato. Cilat janë planet, a do të shkojnë me zgjerim të si përpasë? Po, mendojë, do mënë atë rëtari, mishtu, se këto veç e kanë kalu, do mënë vitin e 4 prodhimi, do më në viti 5 shumë pak japin rendimente. E kështu që do t'i shtoj edhe të rëtari, do më në ka fundi gushtit shtatori, do më në është koha kur mjellën ata. Sa punëtor keni të angazhuar të në këtë? Po për momentin unë jam me shoqen edhe zakonisht në vjeli, do më në përnoj me familje dhe vlaun në dimon ka njerë kur kemi nevojë. Sa si përfaqë janë mbjellora në komunën e Suarekës me drezë? Komunën e Suarekës përfaqë që është quhet si zonë ndryshtare, ka kushte agroklimatike dhe toksore për zhvillimin edhe sektorit të pemëtarisë. E sidomos të grupit të pemëtarim ta në këtë rast të drezës. Dhe në këtë rast në komunën tonë mbizotron varieteti Alba dhe Kleri si varietetet të drezës. Cila është cilësia dhe rendimenti me drezë në komunën e Suarekës? Rendimenti I drezës në komunën tonë si pas analizat dhe rezultatën që kemi marrë për efemerve silët 6-18 tonë për hektarë. Ndërsa kualiteti është jeshtë dhe kunisht I mirë, në këtë rast edhe si varietete të cilat I përmen kanë në një kualitet të shkëlqyshëm sepse ka një aromë dhe shije të veçantë për konsumatorat. Cila është ndihma që ka përfituar fermerin fjallë të tek I cili gjindemi nga komuna e Suarekës? Fermerët, prodhues të drezës, në këtë rast të kjoj fermer ka përfitu për komunës e Suarekës, respektivisht për drejtorisë e bujqësisë material fidanor, për ngritjën e sipërfaqes të drezës në 15 ari, si dhe kemi mbështet me sistemin ujitjes për sistemin pik-pik, material si import bujqësor. Komuna e Suarekës, respektivisht drejtoria e bujqësisë, përpos që ka mbështet fermerët në fjallë me inputin bujqësore, krasaj ka dhënë edhe këshilla profesionale në ngritjen e kapaciteteve profesionale të fermerëve, në ngritjen e sipërfaqeve me drezë, si dhe në mbrojtjen apo në menaxhimin e integruar të plantacioneve apo sipërfaqe të ngritura me drezë prej dëmtuesve të smundjeve eventual. Deri ku kanë arritur punët për jetësim të projektit për digën akumuluese për vaditje? Mjo thonë të drejten, është një projekt mjafti madhë, është projekt voluminoz, dikon vlera kalon mbi 20 milion euro. Jemi në bashkëpunim me Bankën Botënore, folet për licenjën e Dragaçinës, që ajë licenjë jep edhe ujë për ujitin e tokës, ujë për pije 24 orë, jep rrymë dhe turizm. Është projekti madhë, nuk ka mësi të ndërtohet me bugjetin e komunës, po jemi matutje bashkëpunim edhe me qeverinë dhe Bankën Botënore për me mujtë mishtin sistem.
Diga planifikuar për ngritje përmes së cilës do të vaditë mijëra hektar të tokës pjellore do të hap shtigje, krijoj kushte për perimtari, pemtari dhe shfrytëzim racional të tokës së lëvrueshme. Pastaj në komunë të Suharekës po punojnë përkushtueshëm për rikthim të bashkëpunimit me donatorë sikur para pandemisë.